Në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, një takim i kryetarit të Bashkisë Tiranë, zotit Veliaj, me kryetarin e Dhomës së Deputetëve në Itali. Presim pak, jemi në pritje për të ndjekur pra të takim që ka zhvilluar zoti Veliaj, kryetari i Bashkisë së Tiranës, me kryetarin e Dhomës së Deputetëve në Itali, Roberto Fico. Është një takim që ka zhvilluar më parë, do ta ndjekim për pak momente. L'economia si sta riprendendo? L'economia si era, diciamo, è stato un buon rimbalzo, no? Veramente importante, quindi con una crescita di previsione molto alta, ma con la guerra in Ucraina chiaramente le cose sono cambiate. Un po' di divisione sul tetto dei prezzi, sul gas in Italia, sì. La seconda dopo si chiama. E lì sarà una pressione cioè sconvolgente. Allora, mirë, është një krajësi veçantë që kemi një delegacion fantastik të miqve tan italian, kryetari i kuvendit Roberto Fico dhe gjithë skuadra e tij. Jam shumë i lumtur që jeni në Tiranë, edhe siç u thash bashkë me ambasadorin, kemi përgatitur këtë vit një super agent për javët e kulturës italiane, do të fillojmë datën 2 qershor, por unë besoj që në Shqipëri javët e kulturës italiane janë çdo javë, çdo ditë edhe çdo vit. Ndaj dhe ndihem shumë i lumtur që sot ju jap çelësinë e qytetit Tiranës si një shenjë, një derë të hapur, një zemër të hapur. Në fakt ishit ju të parët ata që hapët zemrën edhe derën ndaj nesh për shumë emigrantë shqiptar në çdo qytet të Italisë, që sot kanë krijuar familje, sot kanë krijuar biznes, sot janë integruar, edhe ndonjëherë janë dhe me italianë si italianët kur vjen puna tek mënyra se si e ndjejnë si një shpinë e tyre të dytë Italinë. Por dua ta di e di që keni ardhur informalisht disa herë në Shqipëri, por tani që jeni në detyrën e kryetarit të kuvendit të parlamentit italian, që në emër të popullit Tiranës ne ju konsiderojmë një popull vëlla, një popull mik, sot në këto kohë të vështira ku po jetojmë, po bëhet shumë e rëndësishme të kuptojmë kush janë miqtë tanë. Edhe kur shikon se çfarë po ndodh në Ukrainë me Rusinë, ne jemi shumë mirënjohës që kemi fqinj italin, një Itali e cila na ka ndihmuar në ditët e vështira dhe me cilën po rritemi bashkë në këto ditë të mira. Kështu që dua t'ju jap këtë çelësi në emër të Këshillit Bashkiak të Qytetit të Tiranës, edhe dua që ta konsideroni këtë qytet shtëpinë tuaj të dytë. Shumë faleminderit. Ed ecco, signor sindaco, questo è Montecitorio, è il Parlamento italiano, la Camera dei Deputati e l'omaggio di questo ricordo anche per oggi. Io la ringrazio anche dell'accoglienza, che è un'accoglienza per me assolutamente speciale. I nostri due popoli senza dubbio sono popoli amici. Io apprezzo il lavoro che voi fate qui in Albania e apprezzo gli albanesi che sono nel nostro paese, che oggi sono più di 700.000 e sono assolutamente integrati e hanno anche un tasso di imprenditorialità molto alto, quindi per noi sono davvero dei fratelli. Io so anche del suo lavoro qui a Tirana insieme al suo staff, agli assessori e ai vice sindaco in questo caso, che è un lavoro molto importante e istituzionale, e complimenti anche per essere capitale dei giovani nel 2022 con le grandissime iniziative che farete. Quindi so quanto è difficile essere sindaco di una città
e della capitale, so quanto è bello e anche importante essere sindaco di una capitale, quindi congratulazioni e complimenti. Grazie mille. Non c'è dubbio, nel senso, per noi Tirana è una delle capitali europee ed è molto apprezzata e invito veramente tutti a visitare Tirana, e anche in queste manifestazioni non per niente è riuscita a strappare il titolo di capitale europea dei giovani. Deutsche Tag.